Bash, morë. Ku je mjoni, ku je Rame, Ku je më Ram? Jau. Ec më Ram, din nga podrumi. Tu i shëtitun malen kodër, tu i prek lullet gjithë me orë. Nese ka një kohë e këtyre këngëve kaq bukura qytetare. Flasin për Unikatilin. Bëhet fushata tashmë me Unikatilin, siç është edhe ai pretendenti për kryeministër prej vitesh i shkreti, e ka ëndër në sirtar në gjumin e tij letargjik që është zgjuar tashmë dhe po bën fushatën e detyrueshme të imponuar dhe të shtyrë nga vetë kryeministri aktual prej 3 mandatesh, 12 vitesh në Shqipëri, Edi Rama. As mu përgjigje ku i ke shokët. E dja të kongën e Unikatilit? Ku të kanë me të shokët? Ku i ke më Ram shokët? Është zgjuar Luli me Unikatilin, ku i ke shokët? Rame, ku i ke shokët? Rame. Ku i ke më Ram? Ku e ke Lalin? Ku e ke Lir Beqen? Ku e ke Terin? Ku e ke Benin? Amon të më thush. Përse për këtë sa për plasjes së Ramës me bashkë në distancë, ku jo Rame? Djalik. Jo, a? Po, vetëm në studio aty ka hije, kështu që ne shohim gjithmonë analizat e zotërisë që na ushqen me ato se çka thot gjithmonë që na hap syt për situatën se ku është vendi jonë Shqipëria. Dhe ku është Shqipëria sot nuk është vetëm fal këtyre politikanëve, por fal edhe këtyre pseudo analistëve që dalin nëpër studio televizive për të bërë atë opinionin që ja ushqen vetë po këto politikanët, po partitë politike dhe e çojnë vendin keq e më keq. Pra një pjesë e kësaj peshë të madhe ku ndodhet vendi janë edhe vetë këta analistët që ku i drejton mikrofonin e terrenit, pra situatës ku është Shqipëria sot, nuk flasin, e përbuzin.